Vjet. Unë të kam thënë kujt i thu 50 vjeç. Unë të kam thënë jam 46. Kujt i përmend ti moshën? Jam 46, jam 50. Kaq. Se viktimizohesh për moshën e mirë. E tham atë. Atë që dosh me thënë e tham. Unë nuk viktimizohem për asnjë lloj gjëje. Atë që dosh me thënë. Gabimet që bën ti, janë kuriozitet. Janë kuriozitet. Po lëndës do me pa më sytë ballë. Po ky është mirë gjimër. Ju të dy po viktimizoheni po ky, po ky ka thonë ti ke ardhur këtu. Prit se po të mbron ky që ka degjeneru karrierën. Ja ai. Ja ai ka thonë. Ti ke ardhur këtu tash të bën Big Brother me shok. Kush? Qoftë se tjerë kanë pas vështirësi këtu, me u integru me njerëzit, ti ke pas gati. Ti ke pas gati shokë këtu. Ti ke pas gati. Qoftë se tjerët kanë pas vështirësi me u integru me njerëzit, ti ke pas gati. Ti ke pas gati. Ti ka qenë Big Brother me shok. Big Brother me shok. Ç'e ke bën Big Brother ti? Po, me shok. Pse ktheve Landit përgjigje, përgjigje për pyetjen? Sepse jam duke mbajt sfidën. Ah, okay, do kthesh përgjigje. Se jam duke mbajt sfidën, jam për sfidën këtu. Po, kur mbaron sfidën do kthesh përgjigje. Kurse ai i nuk ishte për sfidë, ishte për sfidë. O mirë, do kthesh përgjigje. Para shokut tim. A do kthesh përgjigje kur mbaron sfidën? Mund t'ja bëj edhe unë. Ore, kur mbaron sfidën. Po mbaj sfidën. A do kthesh përgjigje kur mbaron sfidën? Do i kthesh përgjigje. Ore, po të bëj tjetër pyetje. Do vish dhe ti. Që ta dëgjosh jo, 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 po them tjetër gjë. Ça pyetje? Pyetje që të bëri Landi, do i kthesh përgjigje. Ça pyetje bëni? Po aty ishe ti ma apo jo? Po ti ku ishe? Aty. Atëherë ça pyetje ishte? Xhike, xhike, ça i pëlqej kësaj çike? Kur dalësh? Po. Është kënga, jo. Xhike, xhike, ça i pëlqej kësaj çike? Po, xhike, ça i pëlqej kësaj çike? Këmisha. Gjunjët, po? Le, se s'po ta vazhdoj se di vetë ti pastaj çike. Fal se dija. Ashtu është kënga! Xhike, po ça i pëlqen kësaj çike? O zotri se dija, më avash, tash më fal se dija. Shyqyr se e qit vëmendje dhe Monika. Ah, okej. E ka kuptu dhe Monika sa gropje. Ah, prandaj po bëhet. Shyqyr vllai çik vëmendje po pra, Monika. Tash nuk e dija. Po se dija more. Sorry. Ore, do falenderosh Monikën që të dha vëmendje. Se e ka kuptu që je gropë. Dhaj çik vëmendje se e ka kuptu që je gropë. Ku ishte Monika, se s'e di. Do e kuptosh? Ç'tha Monika, se s'isha prezente. Do e kuptosh? Mateo.